Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ty kështu e lame. Bravo! Mirja ka bo. Patribi. Katrina. Skendë. Mo mërë se i prek jërgoni aty, mo se kam më mlu me ta. A, ku, ku i që ti pun me loj jërgoni në krejt. Aty shkel mina me koma jelëshoj aty, mirë, gani. E për cikore? Ku e ki e vetë mikrofonin? Nuk u zhukë, do fa të dërë. Lame! Që të më jërë, dërë? Lonin të po. Ku? O ju. Te kjo vetë, ja? Kështu e kemi kështë shumë, dërë. Për zote, mësë nuk mësë e më rëmë. A e ki të kjo vetë? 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 Hënë që aty e bëllë. Unë e prapë të lehe që tash, hajde ba prishu. Tash me gjithë të rëvatë për janë. E ke prekjë? E ke edhe që qërë? Po. Ta dhe imë. Erdni. A ke në regullë. Niko e qukë direkt me të kohë. Që u thashtë të kafe, o parë zotën, e tharë poshë. Heja, parë që pashë që dhe gjovë atë alarmë, e disi këti në lotën e kanë përnë gabim atë, se e kishën përnë pa ndës dhe. Kishtë alarmë, si alarmë, mina, të gohinë. Dhe më këtë që më dashë. Gabim, gabim, ka që. Po nuk është të dashë, ose si. Po s'ka ndes dritat më pupa, gjithmonë në vej. Po s'ka të bëndë se 2 minuta, 1 minuta, dritat ta ka ty, në problem sport. Dritat i ka ndes më vëndë. Në sotë në shumë e të gjithë. Nuk ka qënë pa dashë. Me drita fi kur s'na gjëllë. Shka li dhe pak për parë. Plus me këtë alarmë kur. Pasta e pa dashë është një moment, i pa penalin, a vërë. Nuk është pa dashë. Zxadhja jo. Ede më su qo. Oho, jetë vukel. Buka ka ardhë, e nëzete e mirë. Që do një, të bëjë, sa të pi kafe. Buke vaj aty në shne. Ske një su gjëllë. Po ka me plot. Ka që ko krem, ka djath. Ka që thuti? Ka ketchup, ka majonez. Për të gatu, po tani. Haj për të gatu, po të shqit. Haj për më gjesin e se dreka kur të bëhat. Për të skuq në gjohë, burë. Ska. Halos më ka dalë gjumi, duhet mja gjithë fjallën fikse. Zoti, ma. E ma e hysë, ku për të qafë, e? Po për të gatu, po pritë se dreka. Normali, a i kanë qëllë është imë të taj, bukën e të? Buka po, e, di. E mora bukën. Ajtë bukën. Kujtë ta njështë vetën gati? Po jeva se s'ka në gjënë. Sa ta pi këtë kafe? Kujtë i hatë bukë, shkën edhe vetë. Pa, pa, e theka të të noqës për qefë. Se më su më nga parë. Nuk është puna me ku njëni tjetëri këtu. Ja mundë, nga si atë, a, këtu dhe më shumë. Jo, këtu zvje, harroj, shko këtë avodina buka. Dhe më të më shumë. Pa, të thash, pra, se di? Vesh do është të mila emru që puna lënë të kapër të teknikë si kërë. A, është ala shumë ma shumë. Emër, pup. Shumë e problem. Shumë se në zoshtë të kapër. U duka që ishte problem teknisi, ishim pa ndesë të kapër. Nuk në zgjën kërë është. Unë me ndaj që është e qëllim shumë. Bëllë për mu. Problem teknik sot më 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 Puna alarmit se do konë tha problem teknik, nuk do konë punë e qëllimshme. E qëllimshme që në të qëllimshme. A një detasht se një e qëllimshme, a pa qëllimshme pa. E qëllimshme, o konë a kështon kredit, ka thonë beshti me të marrë me të mija. Po bre, tu menu që po mikë trunja. Jo mërë pa ta një i kalzojnë tani. E kanë qyrë që ka përjetu ma keq Albiona. Ja, Albiona, se ka përjetu Albiona, që të kështu të lërgojnë. Jo, ti e qëllimshme. Ti... Rëhimi... Edhe Elhamja. Elhamja ka fletë, ka fletë. Ha, pa, e tharë qurë, tharë që ka ardoja, jo, jo, tharë që ka ardo. Hehehehe.